Sot do të trajtojmë në kimi temën acidet dhe bazat. Por, çfarë janë acidet dhe bazat? Dhe nga ndryshojnë ato nga njëra tjetra. Atëherë acidet dhe bazat kanë disa veti specifike të tyre. Acidet kanë veti kryerëse. Ndodhen në 3 gjendje fizike: të ngurtë, të lëngët e të gatë. Ndryshojnë ngjyrën e lakmuesit në të kuqe, prodhojnë protonë e hidrogjen në tërësirat e tyre ujore, pasi përmbajnë hidrogjenin në strukturë që mund të ketë një ose më shumë. Ndërkohë që bazat, që ndryshe dhe alkale, bazat e pastra ndodhen në gjendje të ngurtë, përveç amonjes që ndodhet në të gatë, përdoren në laborator si tërësira ujore, ndryshojnë ngjyrën e lakmuesit në blu, prodhojnë ione hidroksil në tërësirat e tyre ujore. Figura më poshtë tregon se si një copë limoni në qoftë se do të vendosim letrin lakmusin mbi të, do të marrë ngjyrën e të kuqe, pasi përmban acid. Ndërkohë bazat i japin letrës së lakmusit ngjyrë blu. Por si klasifikohen tërësirat në varësi të pH-shit që ato kanë? Ato klasifikohen në asjanse, kur pH-i është i barabartë me 7, dhe këtu mund të sjellim si shembull ujin nga figura më poshtë. Në këtë rast përqendrimi i protoneve hidrogjen është i barabartë me atë të ioneve hidroksil. Tërësirat mund të jenë acide, kur pH-i është më i vogël se 7, dhe ato klasifikohen në lehtësisht acide, pra në të forta ose të dobta, që këto tematikë do ta studiojmë më vonë. Dhe këtu kemi si shembull bananen, domaten, mollën, uthullën, limonin e kështu me radhë. Ndërkohë, ndahen në bazike kur pH-i është më i madh se 7, këtu mund të marrim shembull të thjeshtë, për shembull sodën e bukës apo detergjentë të ndryshëm të cilët kanë në përbërje të tyre bazë. Dhe është një nga këto arsye që bazat përdoren në laboratore. Por cilat janë disa nga formulat kryesore dhe emërtimet e disa acideve, të cilat janë më të përdorshmit, po ashtu edhe të disa bazave? HCl, acidi kloridrik; HF, acidi fluoridrik; H2S, acidi sulfhidrik; H2SO4, acidi sulfurik; H2SO3, acidi sulfuror; HNO3, acidi nitrik; HNO2, acidi nitror; H3PO4, acidi fosforik; H2CO3, acidi karbonik; NaOH, hidroksid natriumi; KOH, hidroksid kaliumi; CaOH2 hidroksid kalciumi; BaOH2 hidroksid bariumi; AlOH3 hidroksid alumini; FeOH3 hidroksid hekuri 3; FeOH2 hidroksid hekuri 2. Siç e shikoni, disa nga elementet kur marrin emërtimin e bazave, pra hidroksid hekuri 2 valent dhe 3 valent, marrin në klapa dhe numrat respektiv të valencave, pasi në varësi të tyre komponimi mund të ketë 2 grupe OH ose 3 në këtë rast.